Një postimin e Facebook ai tha se institucionet e Kosovës i kanë të gjitha kapacitetet për t'i larguar barrikadat dhe në koordinim me partneret ndërkombëtar janë duke vlerësuar situatën për reagim adekuat. Sveçla ka shtuar se veriu si çdo cep i Republikës duhet të kthehet sa më shpejt në normalitet. Këto komenta i bëri pas njoftimit se ka qëndruar mbrëm me zyrtarët policorë në Brnjak, të cilet si pas ti me përkushtim po punojnë në ofrimin e sigurisë e në mbrojtje në sovranitetit e integritetit territorial.